Roland Beko, i cili i garon për bashkinë e Tiranës në siklon e Partisë Demokratike, është duke vijuar me turin e tij të takimeve në kuadër të zgjedhjeve të 14 majit. Ndalesa e tij radhës ishte një takim i dedikuar shëndetit dhe sportit. Dihet që Tirana është një nga qytetet më të ndotura të Evropës. Qytet ku cilësia e ajrit bëhet e jetueshme vetëm kur bie shi. Qytet ku uji pishëm ka cilësi dobë dhe po ashtu i ulët është aksesi ndaj ujit. Një miku im më rrëfen çdo verë të njëjtën histori. Kur i duhet të pres orën e ardhjes së ujit, sepse një orë i vjen dhe nuk dihet kur, se ujësillësi nuk lajmëron orarin dhe pastaj vrapon me bidona për të mbushur ujë sa të mundet. Një orë ujë në ditë. Në shekullin e 21, në një kryeqytet evropian, kështu e ka lënë Tiranën e Rio Veljei të qelbet erë prej mungesës së ujit. Dhe si mund të ketë dijitet qytetari Tiranës, kur nuk ka as ujë për të larë, cilësia jetës në kryeqytetin tonë është shumë e ulët, nga më të ulëtat në Evropë. Si pas të dhënave që jep indeksi ndërkombëtar, Numbeo, i specializuar për matje të tilla. Problemet me shëndetin publik janë shumëta, që nga kontroli ujit ndaj dotëve të ajrit, ndërtuesve, prodhuesve, te mos pastrimi dhe mos larja e rrugëve, mungesa e investimeve në rrjetin ujor dhe mungesa ujit në rrjet 24 orë, te mungesa e hapësirave të gjelbra, 0.8 metër katror për individ, ndërkohë që mesatari i Evropës e ka 10 metër katror për individ, pavarësisht miliona pemve që pretendon se ka mbjell Veliaj në të ashtuquajturën kurore të Tiranës, e deri tek mungesa e kryqëzimeve për të mundësuar lëvizjen e trafikut e përjedhoi uljen e ndotjes së ajrit. Përveç projekteve të tij, Beko kritikoi kryebashkiakun Erjon Veliaj se bën shumë pak në këto dy drejtime, duke u zotuar se do t'i kushtojë një rëndësi të veçantë në programin e sportit. Bashkia e Tiranës aktualisht nuk i jep vetes rol në shëndetin publik. E shikon veten larg shëndetit publik. Veliaj, pra, as nuk e shikon si problem këtë situatë që qytetarët e buajnë për ditë. Ne jemi për Tiranën qytet të shëndetshëm, për ajër të pastër, për ambiente të gjelbra dhe për ujë të pishëm të sigurt. Si tha punonjësi e bashkisë, mund ta pini ujin, nuk është i pishëm, por nuk do të vdisni. Ne do ta pastrojmë qytetin nga pluri duke shtuar sipërfaqet e gjelbra dhe duke kontrolluar ndotësit e ajrit. Ne do të përmirësojmë transportin publik, duke krijuar një flotë të re autobusësh ekologjik, si dhe lehtësi për taksit elektrike dhe hibride. Ne do të përmirësojmë trafikun urban, nëpërmjet një plani të përgjithshëm urban të shoqëruar me kryqëzime për të lehtësuar trafikun. Infrastruktura dhe kujdesi shëndetësor për qytetarët e Tiranës do të jenë jo më larg se 15 minuta banesave të qytetarëve. Të lidhur ngushtë me shëndetin publik, ne shohim padyshim sportin. Është qetësues fakti që Bashkia e Tiranës shpenzon për aktivitete rekreative dhe sportet vetëm 0.8% të buxhetit të saj nga 190 milion euro që e ka buxhetin. Kjo është shumë më e ulët se shpenzimet për sportin në Bashkinë e Prishtinës, Shkupit apo Podgoricës. Si rini ashtu dhe moshat e treta, kanë pak ose as pak mjedise publike për të ushtruar aktivitete sportive dhe rekreative. E vetëmja mundësi që mbetet është të drejtojnë qendrave private, si kurse me ujë. Po nuk vure pomë mbi pallat, nuk e ujë për të gatuar, po nuk e mbleve, nuk e ujë për të pirë. Në këto kushte, shumica dërmuese e qytetarëve, të rinjë dhe të moshuar, u drejtojnë kafeneve. E kjo na sjell obezitet lartë të fëmijëve dhe të adoleshentët. Gjatë qeverisjes së Tiranës, nga Veliaj, aktivitetet sportive financohen shumë pak dhe përballohen privatisht. Në Tiranë nuk bëhet sport. Por sporti shikohet në çdo lokal dhe pallat të qytetit. Pushat sportive dhe mjediset publike në përgjithësi i sheh të gryera dhe shkatruara, duke u lënë vend parkimeve të makinave, pallateve që ndërtojnë dhe privatizimeve që largojnë edhe më tepër pronën nga pronari legjitim. Rio Veliaj inauguron mjediset të gjelbra aty ku kishte gjelbërim edhe më parë, si për shembull te parku i liçenit. Rio Veliaj mburret se ndërton palestra në shkolla aty ku më parë kishte fusha sporti. Me këtë ritëm dhe logjik, Rio Veliaj ka për të inauguruar stadiumin Selman Selmasi si të ri, ndonëse ka gjysmë shekulli që është ndërtuar. Ne jemi për një qytet aktiv me të rinj energjik, për një shoqëri vitale dhe të shëndetshme fizikisht. Konkretisht, ne do të financojmë dhe të mbështesim klubin e sportit Tirana, që skuadra më përfaqësuese e kryeqytetit të tejkalojë për masat kombëtare dhe të ballafaqohet me ekipet më të mira të rajonit.